Unë personalisht dua ta falenderoj trenerin tim Briton Kupa, i cili vërtet ka bo një punë të jashtëzakonshme dhe për 19 vite, sidomos me mund ka sakrifiku, pa e ditë se pa me orë një ditë e tillë dhe pa e ditë që një ditë pa me shiu fitoren një medalje tjetër olimpike. Gjithashtu dua ta falenderoj familjen time, do t'jem gjithmonë falenderuese që e kanë zgjedhë sportin për me mbrejtu mjetë. Edhe falimderoj sepse gjithmonë na kanë vu si mu si agilin parët, pa i marë parasysh obligimet e tyre. Falimderit gjithashtu edhe gjithë klubit i pan, gjithë gjydezve aty, sepse atë sa jemi munduna për me fitu këtë medalje të artë olimpike, njëjtë ndjesh e kanë derdhe dhe ata. Shtu që falimderit shumë, falimderit popullit Kosovës, na gjatë gjithë kohë se kemi ndjen bështetjen e se cilit, edhe kjo medalje është për gjithë popullin e Kosovës. Falimderit.